përshëndes të gjithëve. Mirëmbrëma, mirë se vini në Top Channel, mirë se vini në program. Gjithmonë kemi perceptuar disi rebel. Çështja është, ka qenë vërtet rebel apo e kemi menduar ne të tillë? Në fakt ka rënë gjithmonë në sy besoj për mënyrën e qasjes së tij në publik. Vërtet shumë modern, ndonjëherë edhe ekstravagant, provokues, por me mendime shumë interesante, edhe jo të thjeshta në kokën e tij. Madje e dini që ka qenë në nxënës i shkëlqyer, veçanërisht në fizik dhe astronomi, mos gabohem. Por gjithsesi, na i thot vet këto dhe shumë të tjera sot në Seluan Topi, Castro Zizo. Mirëserdhe. Po që se që ke një lukti? Ajde pak më në qëndër. Freva flokët. A ke prerë flokët? Freva flokët. Është bërë kështu si më qunë i ri, a? Dhe bëthet, i ri e ti tani, të kuptohemi, po... Go, një ndër arsye. Je bërë më i ri. I sa ti vitu bërë kë format? Treti, dyti, treti, kërë sezoni, po, sezoni, kërë sezoni, viti dytë, sezoni dytë. Po, unë kam rreth 2 vjetë që të evitoj. E di? Pikërisht në këtë arsye, sepse të vi këtu në një lloj mënyre është një lloj retrospektive në disa gjëra të kujtuarit, edhe kjo pastaj më vështirëson pak më shumë problemin ekzistencial që kam për momentin. Okej, okay, hyri në filozofi tani, hyri. Jo, s'është një filozofi e madhe, por pak më 40 vjeç edhe më kap ato. Mirë, atëherë po sot pse pranove ti? Sepse në fillim duhet të përballesh me frikrat e tua. Ti balafaqosh dhe pastaj ti pranosh sepse kjo është jeta. Asa nuk jam aq e frikshme. Dgjoj. Po kjo do guxim shumë të madhe realisht. Kështu që të vlerësoj që ke ardhur ashtu siç vlerësojmë që të gjithë të ftuarit që janë ulur në atë divan, sinqerisht, dhe që kanë hapur zemrën për këtë program. Patjetër. Shiko. Je më rehat tani, besoj ulur. Ndjekim klipin që kemi përgatitur. Sigur e kam marrë, nuk kam dëgjuar të këtoj asnjëherë. Në kjo? Bësoj pa? Je sigur? Ja. Castro Zizo, nëse nuk do të ekzistoje në këtë bot, ty do të të shpikni. Nga sot e më sot e që isha, do shta e dje një kampion. Buzë që e shumë, për sytë e tu tregojnë padashur edhe më të voglin emocion. Pa kush e di, por ti je një baba i shkëlqyer, por që je i lumtur, këtë e din të tërë. Castro Zizo, besoje ke fituar betejën tënde me mullin të erës në adoleshencën tënde. Në fakt, shpesh Castro ka qënë një Don Quixote dhe Klevisi një Sancho Pancho. Ata nuk kanë kuptim pa njëri tjetrin, por sot o Castro Zizo, të kemi ftuar të na flasësh si një Cervantes i korave moderne e të na frymëzosh me talentin tënd. Presim derisa të markojmë. Nëse do të dëgjoja veten, s'do e kisha mendjen. Sot presim të na thuash, a ecën ngadal? A ecën ende i etur qiellin duke prekur? Thuajmë të vetëm. Ishin si shpejt e shpejt ishin mbi dy dekada se që nga e vërtet kjo gjëja e sa më shumë kohë që kalon edhe ti je në skenë aq më shumë ke edhe emocione ndosha nga përgjegjësia apo përgjegjshmëria që ke dhe pastaj duhet t'ja reflektosh edhe të tjerëve aq më tepër në rastin tim që vërtet duhet të jem ta quaj shëmbull, një për fëmijët e mi dhe dy pastaj edhe për mëtej nëse kam ende gjëra për dhënë që mendoj që kam. Të zgjoj kujtime klipi? Më zgjoj shumë kujtime dhe faleminderit shumë gjithë si staf, ndoshta ishte pak më mbi vlerësuar se ç'duhet në edhe në copzat, po duke që ishte bërë nga një njeri vërtet. Pra keni një staf shumë të mirë, sepse... Po këtë se vëmë me dyshim. Me pak fjasë. Jemi të gjithë të mirë.
Po, jo duat kuptoj cila është pjesa që të emocionoi apo të ngacmoi më shumë. Po aty kishte shumë në fakt, domethënë ishte prekur pak nga të gjitha, ishte prekur skena Pallatit të Kongreseve, Top Festi, Top Award, ishte prekur filmi Farmakon me Olta Gixhari. Sekuencat e fundit që ndoqën. Po, është një ndër filmat, një film i xhiruar në 2009-ën. Në 2009-ën ka qenë apo jo? Në 2009-ën është xhiruar, në 2012-ën. Ka patur edhe një skenë, mos gabojmë? Puthje me Steje dhe Olta. Po, ka pasur një skenë puthje, madje në një skenë tjetër edhe pak më shumë, ndërsa në rastin konkret, jo për të justifikuar asgjë, por që bënte shumë sens edhe në fakt që ndër ato pika, ndër ato momente në film të cilat u diskutuan edhe për kohën. Ja tek është, po e shohim dhe skenën me Olta Gixharin. Por gjithë, mendoj që u komentua kryesisht nga një publik jo fort i rrafur me kinematografin, sepse publiku i rrafur dhe ai ekspert, le të themi, e vlerësoi shumë si skenë. Ndryshim kështu atmosferë. Ti the në fillim që kishe shumë frikë në një farë mënyre të vije në emision. Dhe kishe evituar këtë ftesën tonë, disa herë, për gati 2 vjetë. Pse? Nga se kishe frikë ose për çfarë kishe frikë? Për çfarë ke frikë të flasësh sonte? Unë nuk isha më shumë frika e të folurit se sa përballja me atë që ne e quajmë realitet objektiv, që do të thotë, unë për gati ndoshta një dekadë, po ndoshta edhe më shumë, e quaj si një dekadë që kam marrë shumë, kam jetuar shumë, por ndoshta jo edhe në mënyrën më korrekte dhe unë kam 4 vjetë të cilin e quaj këtë realitetin e ri si një trip të ri, si një drogë të re jetësore, e të qëndit i pa konsume, pa alkolera, pa element i ashtëm, është gati si tjeme, e kam si një përjetim si një drogë të re, gati e them vete si për me shaka. Dhe në momenti që unë filova këtë jetë të re, unë isha vetëm 35 vjetë, dhe gati në një mënyrë paradoksare e justifikoj veten nga dinamika, nga energjia që kam tani, e quaj si kur ato 10 vite, gati si një fikje, si një moment blackout i jetësime dhe e kam filluar jetën pak a shumë aty ku e lash. Kam shumë frikë nga vdekja, por jo nga vdekja në sensin ikja ime individuale, nga frika e madhe që gjëra do t'i dëpezull. Për si nuk kam kohë, po, për fëmijët e mi, për njerëzit e mi të dashur, ndihem shumë borxhli për gjërat që për momentet që ndoshta edhe nuk kam qenë, që nuk janë këto janë momentet e parikuperueshme që njeriu i han, i gryen për brënda ato fantasmat e frikshme të së shkuarës që ende gati më përndjekin. Kush janë fantasmat e momenteve të mija të vështira, fantasmat që e momenteve e të bërit keq që i kam bërë njerëzve të tjerë. Njerëzve që u kam bërë keq? Njerëzit, unë kam bërë keq që të unë keq i quaj të flejnë në naime me ankthe ose mos ta zëri gjumi. Ajo të bërit keq është kur ajo është në ankthe dhe është në stresin merak për ty, se çfarë bën ti njët. Dhe unë tani e kam peshën shumë të madhe, kam djalin e madh që 17 vjeç, që është nuk është Shqipëri dhe po kuptoj ato fjalitë famshme që për fëmijët. Edhe vërtet që vika momenti, që sepse ndoshta, shikoj, kështu është çështja. Pra po flet për nënën tënde dhe për faktin që sa e kupton ti tani shqetësimin e saj të dikurshëm për ty. Kjo është një foto, të jam i vogël shumë. Është një gjithon për në ratë të tjere që të gjithi ka në ratë të tjere heroina, por mami im ka qenë shumë e veçantë, në të vërtet. Në shumë, ka qenë shumë e veçantë, në shumë manë.
çfarë ta mundon kaq shumë shpirtin? Ke pengje? Ajo nuk më pa dot asnjëherë siç ajo do donte të kishte parë në fakt edhe. Më la një amanet, si me thënë, që unë mendoj që jam në rrugën e duhur, që t'ja qoj deri në fund, nuk donte që unë të bëja, apo të kisha shumë gjëra në jetë, përveç se disa gjëra bazike, të doja njerëzit të mita afërt, të jepesha për ta, të bëja çmos për njerëzit që duam, sepse vërtet ajo një ditë të kthehet, ajo që ne e quajmë rëndom karma. Për mami duhet të flas me orë të tëra, nuk e mendoja në fakt, un jam shumë e kam të vështirë të qaj publikisht, sepse jam një njerëz, jam i burrë që qaj, jam një njerëz që qaj, po qaj shumë pak njerëz kam parë të qaj, me thënë të drejtën, se shpesh qaj vetëm. Po pse qan? Për çfarë qan? Në fillim qaja për gjërat që nuk kisha bërë në jetë. Për gjërat që kisha bërë gabim në jetë. Tani erjon, më së fundi po kuptoj dhe atë që ndoshta ndonjëherë ose shumë fe e quajnë si plani i Perëndis apo plani i krijuesit. Nëse shumë gjërat këqija ndoshta nuk do të, po mos i kisha bërë, nuk do të isha në këtë pikë të jetës jam tani. Që jam në pikë të jetës jam shumë i realizuar, i mbushur apo në atë koncept që ne i quajmë si i lumtur. Nëse një gjë më pak ose më shumë do ta kisha bërë, ose s'do ta kisha bërë në jetën time, nuk do të isha në këtë pikë. Kështu që ndoshta ky moment që un jam në jetë tani, nga këta njerëz që rrethohem tani, ndoshta më kanë dhënë këtë paqen e madhe që të mendoj dhe dedikohem akoma më shumë atyre dhe jo vetëm. Nëse kuptova drejt, pengu yt më i madh Kashimamit është që s'të pak kështu siç je tani. Pra larg të gjitha tyre, ta themi, larg edhe alkoolit, larg drogës, larg gjithçka që të ka munduar ty edhe atë bashk. Po. Sepse kush është ai, ti je vetë prind edhe kush është ai prind që do ta shohë fëmijën e vet në ato situata apo në ato gjendje që ajo më ka parë më pa mua atëherë. Nëna është pa diskutim një ndër njerëzit më të rëndësishëm në jetën e një njeriu, por un jam vetë baba dhe nuk duhet lënë në asnjë moment pastaj edhe roli tim mati apo personi që ai është pastaj nga ana tjetër. Që me sa ditë ka thënë gjithmonë, gjatë gjithë jetës, një fjalë, po ta ka përsëritur shpesh, lexo. Po, dhe unë këtë kam bërë, në fakt, dhe unë këtë bëra, deri i farkoj, i matë është, duke qënë se është rritur, praktikisht është rritur jetim, në moshën 6 vjeçare, është rritur, e i landë, a ju rritë jetë, ishte pa nënën, pa babën, në kushte ku është bërë vetë, si me thënë, ka dalë 14 vjeçë në punë, një njeri që ka luftuar ai shumë, një njeri që ka bërë ai shumë, sa që ndonjëherë mendoj, ore, a do mund të bëj ndonjëherë tek 3 fëmijët e mi, a do mund të shkoj aq sa ka bërë ai apo aq sa ka ardhur pas të gjithë llojet e çmendurive të mia, sa që ndonjëherë në çmendurinë time pastaj e fajsoj për faktin që pse ke bërë kaq shumë, më shumë se ç'duhet ndoshta. Ndoshta në një moment jetësor fëmia nuk duhet dhënë liria më shumë se ç'duhet mentale për të vendosur apo për të pasur hapësirën e tij krijuese më shumë se ç'duhet. Është një grua tjetër që të do shumë. Ej, Klevis, dikur ke kënduar
Se fajn e kishin gra dhe ëndra. Me siguri ke gjetur diçka të përbashkët, atë pjesën pakës mashtruese. Po a do mundi ti të këndoje pa gra dhe pa ëndra, sidomos ti. Prandaj vazhdo të këndosh, edhe ku në kthes, të del një mace e zez, si që thua vetë. Vazhdo të këndosh, se habitatit muzikës shqiptare do t'i mungonte një krijes misterioze, ndjelse, zëngjirur si ty. Është, unë kam një konsiderat të jashtë zakonshme, jam shumë i lumtur që në fakt një ndër kartolinat ishte Rita Petro. Është një ndër gratë e jashtë zakonshme që ka ky vend, edhe realisht ju të insertim, ishte një majmë diçka që në qovë se aji nuk do t'ishe do e shpikur, Rita është një ndër ato. Por, një të në tënde, ama prej disa kohësh, disa vitesh, kam përshtypjen, është dikush tjetër. Po. Një person i rëndësishëm, me cilën, do nga tregosh vetë për të më mirë, për Sarën? Kjo pastaj është, kjo është kënga, kjo është praktikisht kënga jonë. Është një këngë që na ka shoqëruar shumë gjatë. Sara është ajo që unë jam sot, produkti ky njeriu që unë jam mirë dhe jam i lumtur dhe jam në paqe me veten time, me botën. Është pikërisht ajo. Tjetër njeri po thua. Shiko, në një familje ose te burri është jashtëzakonisht, është pa diskutim, është gruaja është gjë më e rëndësishme. Qoftë edhe në vendimet e jetës, qoftë edhe në mënyrën se si duhet i shohësh apo i sheh gjërat. Unë në shumë momente, në shumë anë, në shumë perceptime se si kisha jetën, isha i rrësuar edhe në shumë anë apo në këto mënyra se si unë shihja jetën sa më hapi sy. Ajo pati dhe ka ende dhe shumë durim. Tjetosh me mua, Erion, nuk është shumë e lehtë. Atere, jo, po e po, si me thëmë dhe tani, jo më pak. Nuk është shumë e lehtë nga zila, shumë manë. Ajo është... Sara, nuk ka vetëm durim, duke që ka dhe pak krimtari, si. Dhe të që... Sara ka shumë krimtari. Ajo është një artiste si unë dhe kjo këngë nga ka shoqëruar net e net. Të gjata dhe të... Sepse ajo është bërë pjesë sot e emisionit. Ja, pra, ta një po kuptoj pëse nuk duhet vija unë këto të vite. Po mu su Merakos, ka shkruar një letër. I dashur Castro Zizo, ti e di që unë jam fansja jote më e zjartë. Kam qënë që fëmi edhe do t'jem gjithë një. Arti ytë është i pako, i pavdekshëm. Dhe unë e di se do të vazhdoj të rizbulohet ndër breza. I dashur Klevis, unë jam një nga njerëzit më me fat në planet që u martua me celebrity crushin e vetë. Dhe më thënë që t'ja shpikojnë publikut, e ka fjallën për një të famshëm, për cilën ajo, dhe më thënë e donte, e dashuron të një farë mënyre. Historia jo në gjithë një qef të tregosh dhe unë me zi pres t'ja bëj kokën daullë nipave tanë, kur ti t'jesh bërë një plak zevzek dhe i padrushëm, dhe unë do t'i tregoj se gjyshi ka qënë shumë cool. Jam shumë krenare për ty, për vullnetin e hekurt, me cilin ti vendose të ndryshosh jetën tënde, dhe të rizbuloj e vetën nga e para në një realitet të ri. Jam krenare për vendosmërinë dhe pasionin me cilin ti bën planet për të ardhmen tonë dhe të fëmijëve. Jam krenare për përkushtimin që ti ke ndaj punës, për palodhjen tënde, por kujtohu që të bëjmë edhe qef ndonjëherë se na vdiqem. Pjesë. Po mos harrot na blesh ndonjë gjë të mirë kur të vish në shtëpi. Unë dhe me Sarën kemi zyrtarisht 5 vite e pak, por emocionalisht ose teknikisht kemi 6 vite, le ta themi. Jam shumë e fatë, Erion, që kam Sarën, jam shumë e fatë.
ka dhe shumë momente tani për ta bërë, për ta dramatizuar pak, dhe unë dua shumë. Ne nuk kemi tre veta në shtëpi, madje katër me gjithë bubin. Ne jemi ndoshta më shumë, Sara është një binjak dhe unë po ashtu, dhe gjatë dita jonë shumë interesante. Zgjohet mëngjes një personalitet me një tjetër, pasi lan dhëmbët gjen në dhomë një tjetër, domethënë shumë interesant gjatë gjithë kohës, se jemi dy ajo dy unë, do të cilën e gjithë dita është shumë krijuese, kjo ndoshta edhe në të zënat. Pra dhe zënat tona janë shumë krijuese. Ka shumë gjëra në fakt që dua t'i them Sarës. Faleminderit që je. Të dua shumë edhe do t'i thoj e thij fjali tjetër, për jo, nuk po e them. Ja. Ose do ndo një fëmi tjetër? Po, një... Kjo ishte kërkesa? Dati është fëmi shumë social, është fëmi që i do shumë fëmi të tjerë. Shumë vite, Rion. Që kur kishte lindur? 2 vjet më vonë. Gati 10 vjet. 9 vjet pa parë vajzën time, ishin ato 9 vite të cilat gjeja një vrim, gjeja një vend ku fshihesha edhe lotoja dhe qaja. Si e menaxhon këtë të qenit, pra? Baba, natyrisht, jo vetëm i Dantes, po edhe, se i kanë emrat e veçantë fëmijët e Castros. Duncan është i madhi i pari, Mia është e dyta, edhe Dante është i treti. Si e ndan? Duncan është ai që më bëri, është ai që më dha emrin baba. Duncan lindi kur unë isha vetëm 22 vjeç, kur e mora në krah, isha vetë një fëmijë. I parritur nga shumë anë. Duncan ishte shumë i vogël kur ne nuk jetoni më në një shtëpi, pra kur u divorcova nga mami i tij, dhe për ta ndërlidhur edhe pak me gjërat më herët, un jam shumë i lumtur që në rastin konkret nëna e Duncanit është nëna, mamaja, nëna familjarisht ka kontribuar dhe ka rritur një fëmijë, sepse praktikisht në pjesën ndërmuese ai është rritur me ta dhe kanë rritur një fëmijë të jashtëzakonshëm. Pra njeriu do të jetë me shumë fate edhe në njerëzit që rrethohet. Nuk jam babai më i mirë në botë, Rion, por tentoj dhe mundohem që të jemi pranishëm te ta. Duncani është pas Sarës, është ai më një herë që cilin një material tim, një projekt tim, ai e gjykon, e vlerëson ose jo, ose më jep kritikat. Ndërsa Nia është vajza ime e cila jeton në Prishtinë dhe ja tek është Nia. Nia është, unë me Nia kam pak kohë, do të cilën kam Kam vendosur lidhjet. Unë kisha shumë vite që nuk takohesha me Nian për një sër absurditetesh. Sa vite ke qëndruar pa e parë? Shumë vite, Rion, edhe për absurditete, dhe unë jam në një moment që jam ende duke vendosur ura me vajzën time. Pas sa vite është ritakova? Shumë vite, Rion. Që kur kishte lindur? 2 vjet më vonë. Gati 10 vjet. 9 vjet pa parë vajzën time, ishin ato 9 vite të cilat gjeja një vrim, gjeja një vend ku fshihesha edhe lotoja dhe qaja, sepse nga ana tjetër pastaj duhet që të mbaja edhe një qëndrim atë figurën që kisha krijuar. Që ai do të ishte ai rebeli, ai forti, ai, sepse njerëzit nuk duhet të shihnin ata anë që disa minuta më parë pan apo këtë tani, duhet të mbuloja, si më thënë. Na trego pak momentin kur e ritakova. Ishte njeriu mendon gjithmonë sikur e di se me çfarë do përballet, sikur do të jetë gati për çdo gjë në jetë. Njeriu nuk është kurr gati për asgjë. Unë që mendoja që isha përballur me aq shumë situata në jetë, kur nuk isha menduar një moment me vajzën time apo atë moment që ndodhi, atë përqafimin e parë.
kisha menduar të gjithë variantet dhe kisha imaginuar në të gjitha momentet, vetëm asnjë nga ato nuk ndodhen. Dua ta lidh pak me atë shprehje që ne kemi me që gjaku të sërret. Pas shumë vitesh, ti e njoha besoj. Patjetër, unë e kisha parë, unë në heshtjen tim unë e kam ndjekur, kam ajo ka qenë në vëzhgimin tim gjithë këto vite. Por që në momentin e parë që u përqafuam, vania nuk donte të shkëputej më nga krahët. Edhe Nia është edhe një fëmijë që ka nevojë për kujdes pak edhe më të pak më shumë ndoshta se edhe fëmijët e tjerë. Por është i vajzë, është se nuk dua ta them, po është një mini variant i im femër. Është një mini variant i im grua, si themi. Ka një që kanë ndjesi shumë e çuditshme rjonë dhe jeta jeta pas nga shumë momente të vështira që duhet përballesh, edhe një ndër këto momente ka qenë pikërisht ky ritakimi me vajzën pas 9 vjetësh. Aktualisht jam ta thash në këto urat që po krijohen, por rindërtoni marrëdhënien. Po rindërtoj marrëdhënien. Dhe nuk është shumë e lehtë pastaj edhe nga disa anë të tjera, le të themi, teknike, njerëzore. Megjithatë jemi në rrugën e dur. Nuk është e lehtë të dëgjosh vajzën tënde të të thotë babi kur ti s'e kishe dëgjuar kurt që ajo ta thotë. Unë se kisha dëgjuar kur nga vajza ime, më thriste babi. Ishte sa e çuditshme, aq e vështirë, dhe unë para syve të saj do të isha i qeshur, do t'i tregoja dashuri, ndërkohë përbrenda mi ishim mbledhur, përbrenda po shpërtheja nga... Kam disa flashback-e, Nia do tjetë një ditë, do tjetë një njëri shumë i madhë, do tjetë një njëri shumë i madhë, do tjetë është një njëri shumë i veçantë, është një vajzë shumë e veçantë, është një... Po pse është, se the dhe pak më përpara mos gabojmë, kërkon kujdes të veçantë? Nëse mund të pyes. Ndoshta nën presionin, apo ndoshta në mungesën time në shumë vite, orientimi, themi, inteligjensës vetë, apo i dhuntisë vetë, ka marrë në një anë të cilën unë ashtu më kanë ardhë disa flashback-e që një ditë do t'i hapi shumë njerëzimit. Unë jam i bindur që po. Në njërin për i tyre pikë të dopët, apo? Janë... Po shiko, nuk... Se shumë e vështirë të klasësh për fëmijët, apo që të ndash fëmijët. Të ndash, po. Por... Kjo është Dante. Poropante. Nuk ndaje fëmijët, por dashuria që nga me mosh, dashuria për njerëzit, sepse me mosh ne dim të konsiderojmë, të vlerësojmë më shumë një njeri, një situatë, çdo gjë. Dante është lumturia, Dante është nuk di se si mund ta përshkruaj me fjalë lumturinë. Ë
është ai që ma mbush për te i shpirtin e shpirtit e çdo gjë. Po sepse duhet të jem shumë i kujdesshëm me fjalët, sepse ngjan sikur bëj diferencie me fëmijët. Të gjithë ata, të tre fëmijët e mi më mbushin shpirtin. I vogli është ai që po ndoshta është dhe faza tani, që është dhe faza e ai është 3 vjeç e gjysë dhe është fiks në atë fazën e shpërthyesë tiën. Nuk flas dot, nuk e di se çfarë më keni bërë. Nuk ndihemi mpirë. E di që kam luhatje tensioni. Ose mos na bir të pikët tani. Do ndonjë gjë për të pirë, do të cilëm një kafe. Ndoshta dhe kjo është ndër arsyet që pse edhe kam refuzuar pak edhe Big Brother-in këto kohë, sepse ai sa jam mbuluar në ato korracën e atij personazhit krijuar, aq edhe për brenda jam njëri. Jam ky njëri që nuk flas dot shumë për atë që ndjej brenda, ose do më duhet që të ulem. Po Dante kur e përqafoi atë i tejkalon pjellën e tejkalon gjenetikën time. Është njëjtë si përqafoi të ndjej gjithë oqeanet e tokës. Nuk di ta shpjegoj, ndoshta jam i varfër me. Kjo mundos me të gjithë mirët. Kjo mundos me të tre. Kjo do të tre sepse urgjencë ka për të marrë. Do më vi një mesaj nga Dankani për shumë të një orë. Shqipak nga ekrani. Iba, që kemi? Si e? Ose lere farë, mos më fuaj, sepse sa po folim bashkë në WhatsApp. Unë nuk e shpesh shumë, por më ka marrë shumë mali, dhe me zi po presë të takohemi për sëri bashkë, të shikojmë filmat dhe serialit tonat preferuara. Dhe pse jo, të bëjmë edhe disa muhabete për futbol. Edhe pse tifoz me ekipet të ndryshme, biseta tona kanë qenë gjithmonë shumë paqësore. Të përqafoj nga larkë, djali yt, Duncan. Papi, unë të dua shumë, papi, edhe më përqenë shumë plarat këvnike. Mungon të nia në këtë mesajsh dhe po mendoja, janë takuar në njerë të tre bashkë? Jo, nuk janë takuar të tre, shumë shpejt. Besoj këto ditë do takohen të tre. Edhe që tani kur e mendoj është shumë emocionuese, domethënë. Dante me Zipo Pret, Dankani po ashtu. Që unë jam shumë krenar për të. Ai është një sado që për sytë e mi, apo për mua, në shumë anë, ai është ende një fëmi, po është një fëmi aq i përgjegjshëm, është një fëmi, është ëndra e çdo prindi, dhe mendoj që do të jetë ëndra e çdo vjerre, dhe vetëm babë, vetëm ndoshta, sado që është cool, për shumull, që imagino mua, për shumull, vitin tjetër 20 vjeç, ai vitin tjetër 18, imagino për shumull mua gjysh. Je shumë cool, si babi je shumë cool, nuk e di. Sa seksi do të ishte ende, për shembull babi Castro gjysh. A gjyshi Castro. 40 vjeç. Jo, në qoftë se ngjan babit nga disa anë, ndaj është probabiliteti shumë i lartë. Por Duncan, bab, okay, se nuk do jap asnjë këshill kur ta ndjesh fejo marto u bëj çfarë të duash. Unë kam bër një premtim që momentin që ke ardhur në jetë që në çdo moment, në çdo sekondë jetës tënde un jam pas teje për çdo nevojë, dëshirë që ai do të ketë dhe ka. Pasta kuj vogli, kuj flet vetë pastaj. Shpesh Sara ma thot që kuj vogli do të mbledh ty, sepse realisht Dante ka një fuqit të mbi natyrshme të unë. Momenti më emocionues, i jetës tënde do tjetë pikërsht kur të tre të takojnë bashkë. Të tre fëmija të kam fjallën. Po, në fakt po. Në fakt po. Çfarë ke menduar për këtë moment? Janë momente që nuk mendon dot as, domethënë janë momente që nuk bën dot skenare. Un kam shumë detyrime tek këta njerëz dhe jo vetëm. Që do t'ja jap. Po luftoj për ta. Këto janë momentet që vërtet që vetja ime nuk përbën ndonjë rëndësi të madhe tashmë. Për mua nuk përbën rëndësi prerje flokëve nëse ngjaj mirë apo keq.
kur e shoh veten pas syr nuk më thot asgjë nëse jam i mirë, i bukur apo jo. Trupat tanë janë me qera, thjesht. Unë kam detyrime në mirësin, në dashurin të kata njerëz dhe jo vetëm. Se duhet ta mbyllim dhe po mendoja me çfarë do ta mbyllim, nëse do ta mbyllim me muzikë apo jo, po... Je i qetë. Më merë frymë thellë. Merë pak frymë thellë. Ja do ta ndryshoj unë humorin fare, ta ngacmojmë pak. Sara, jam kurioze, si kam marrëdhëniet me ish bashkëshortet e tua? Komunikon apo s'ka asnjë lloj kështu? Nuk ka rastisur, por për ta vazhduar për ca gjëra që mund ta hash pak më herët, jam aq shumë me fat sa që unë mund të them vetëm një detaj të vogël. Vajza ime, që unë kisha shumë vite pa e parë, ndoshta në këto momente është duke veshur një ndër rrobat që Sara ka pasur kur ishte në moshën e saj. Vesh rrobat e trupit. Sara, sa herë që unë shkoj në Prishtinë, mi mbush çantat me ajo më bëj përgjeshme se unë për të blerë gjëra, për të kujdesur apo dërguar dashurinë dhe gjërat materiale për vajzën apo në marrëdhënien që ka me Duncan me djalin tim. Nuk është shumë e lehtë, jetojmë në Shqipëri dhe besojmë që edhe në New York, edhe në LA, nuk janë situata shumë të lehta që një grua që ti ke në krah të kujdeset. Është një fjalë shumë e madhe për fëmijët që ti ke pasur nga marrëdhëniet të tjera, e jo më të dhuroj apo të më tërheqi veshin mua shumë herë për mungesën apo për harresat që un kam, shpesh të vogla, po me shumë rëndësi për fëmijët e mi. Jam aq shumë e fat që e kam atë njerëz, saqë por edhe ajo është me shumë fat. Diskutohet. Se tashi... Se ti e krashi i saj. Faleminderit shumë për këto emocione. Faleminderit ti, më shpjet. Si që edhe... Ty edhe stafin është një marrëdhënie aktualisht dashuri urrejtje. Sepse nuk doja realisht që të ndaja... Isha pak hermetik në ndarjen e disa gjërat mia me botën, por gjërat e bukura duhen ndarë me botën. Faleminderit që e hapë zemrën sot Castro Zizo. Faleminderit juve. Castro Zizo. Do dëgjojmë asaj këngë që Castro Zizo jo ka kushtuar nënës së tij dhe ka qenë pjesëmarrëse në festivalin e fund vitit apo jo në vitin 2019. 2019. Castro Zizo, un largohem, studio është e gjitha për ty. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Shkoj qa po bëjen dhe munë këtëj qytet. Ia jote mu mundone dhe mu prek, ma bën shpirtin co peqik. Në shdo fytyr të një femre të shon, do shta të shon, por nuk të njo. Unë kam gjarë për shumë gra, ku se thako për ty kam gjarë në shumë. Gota pjotë, zemra bosh, monoton që nuk di nga tja filloj. Tu do të jenë, do shta deri në akim. Do pi do tem, për shpirtin tim. Mu kam marë shumë, mali mu kam marë. Një e i për në kalendar. Si më jesi djeli në perëndin. Që flan ka marë. Më ka marë shumë mali, më ka marë. Një e i për në kalendar. Ti e flan që su e shjo asnjë. Ta shumëja e parë. Nuk e di ku po shkoj qa po bëjën dhe mu në këtë qytet. Jo te më mundon edhe më prek, ma bën shpirtin këto peqik. Në çdo fytyr të një femre të shumë, do shta
Ajo nuk është, por realisht është. Unë nga ikja e saj kam kuptuar që njerëzit dashurit e vërtetat të mëdha nuk ikin kur nga ty. Ja të kemi rikthyer dhe duam që sot në emision në program të njohim një personazh që me thënë të drejtën dim shumë pak për të. Patyshim ju e keni parë çdo të premte, ka kërcyer për 12 javë rresht, do thosha ka shkëlqyer në Dancing with the Stars me shumë finesë. Të gjitha kërcimet duket sikur i qëndronin për mrekulli, por nuk është vetëm kaq. Ajo është regjizore, ka studiuar juridik, psikologji, madje ka qenë edhe Miss Shqipëria, mos gabojmë, në 2010. Vjen sot në Seluan Topi Arnita Beqiraj. Si gjithmonë shumë elegante. Faleminderit, shumë kënaqësi që jemi me ty sot. Isha e saktë? Miss Shqipëria? Miss Albania. Albania, Miss Albania. Në 2010. Ne një vend i vogël, por miss kemi shumë. Kemi shumë misse. Miss Albania në 2010, ëh? Po. Ti je. Unë, e tëra dhe e bëra. Ti je gjithashtu nga Vlora. Po. Mos vallë je dhe ti e dashura. A dhe çfarë lëre fare, nuk do të pyes. Nuk do të pyes tani, do të pyes më vonë. Okej. Të ftoj të ulesh. Arnita, mirë se erdhe në radhë të parë. Mirë se të gjeta, shumë kënaqësi. Do shohim klipin që kemi përgatitur. Okej. Hey, unë jam Arnita Beqiraj. Arnita Beqiraj është e bukur, e mençur, është korrekte, shumë korrekte. E kam vazhduar shumë digitalse. Njerëzit vendime duhet i marrin vetë, njerëzit që ka afër kanë vetëm për detyrë të mbështesin edhe këtu fillon edhe mbaron misioni i tyre. Ajo është e kujdesshme, e dashur dhe di të mbaj e të krijoj raporte të mira në punë dhe në jetë. E mbani mend atë historinë time në breg të detit? Ajo më ka ndodhur në sfilatën time të parë, 15 vjeç, ishte si Roza Fati, po. Është një vajzë ëmbël, beson tek forca e gruas dhe na ka mrekulluar me aftësitë e saj të kërcimit. Besoj që një profesionist nga një amator e ndajnë limitet. Arnita i ka pasur projektorët e ndryqimit sezonin e kaluar kur në Dancing with the Stars ishte Arbri, partneri i saj. Te historisë së dashurisë klasike, toksike, për të cilën kjo këngë flet, ka disa gjëra në jetë që e bëjnë njeriu që të humbasë kontrollin. Befas, domethënë ty të duket sikur asnjë gjë nuk bën më kuptim. Por vëmendja e plot sot shkon për këtë bjonde bukuroshe. Emisioni i mëngjesit të cilin unë e prezantova për 3 vite. Vitin e parë që ika unë erdhi regjizori Arnita. Më tha shumë të më nësëm më thash 3 vite. Tani që ika unë erdhi gjithë simpatike. Arnita, na thuaj diçka që do të na lësh pa fjalë dhe me të vërtetë se luan topi. Presim një intervistë që të na habis. Kam mbetur me gjyshen time që është për mua është ajo ka qenë, po për mua është akoma. Është mishërimi të mirë, si të bukur, si të dashur, si të dhemshur, si çdo gjë e të mirë. Faleminderit, ishin momente shumë të bukura të gjitha, faleminderit shumë. Besoj e di që personi që e ka bërë me shumë dashuri për mua, se dhe unë kam të njëjtën dashuri për të. Rezi. Shiko, për çdo të ftuar më beso bëhet me shumë dashuri, me shumë për kujdesje. E di, por më lejo që ta them këtë gjë për shkak se un kam punuar me autoren tuaj, edhe është njëri që e kam shumë për zemër dhe e di që ajo ka të njëjtën dashamirësi dhe dashuri për mua, kështu që dua patjetër t'ia kthej. Duket sikur ti nuk bërtet fort as me foto, as me video, qoftë edhe në rrjetet sociale. Të pëlqen apo nuk të pëlqen vëmendja? Unë jam një njëri që tentoj që vëmëndjen të marë duke thënë gjëra që besoj që janë të drejta për të thënë. Pra nuk jam personi që përpishem të marë këtë gjë me anë të imajit, edhe pse detyra ime është të përcjell imaj në fund të ditës. Por unë vetë nuk e kam parë kur vetë në këtë spotlightin e dritave të kamerave për hirë të pamjes time. Me thënë, asë në konkursin e Miss Albania nuk e kam jetuar asë njëherë si të qenurit Miss thjeshtë si Miss. Nuk është se, dhe më thënë, nuk është jonë shumë këtë të qënit në qëndër të projektorëve. Jo, kur është si përfajsore.
Me thëmë kam një problem shumë të madhë me si përfajsin. Ti e një vajzë blonjate, apo jo? Po. Me një fëmiri si du të përshkrua, ju një dy motra, apo jo? Të jashtë zakonshme, të magjishme. Për mua fëmiria ime është pjesa me bukur jetës time ende. Po, motra ime është njeriu mirënësishëm jetës time. Ajo ka qenë njeriu që e ka bërë fëmirin timet që tjetë një prallë dhe jo një e vërtet. Ajo gjithmonë krijonte për mua pralla dhe krijonte realitete të tjera në të cilat më fuste dhe mua botë të çuditshme, më trajtonte gjithmonë si princesh, më krijte flokët në darkë, më vishte këmishën e natës, më bënte dushin, më trajtonte fikse si një princesh dhe ajo e ka bërë fëmirin time dhe ajo ka një ndikim të jashtëzakonshëm tek unë edhe tek njeriu që jam edhe tek çdo gjë që bëj. Thuajse një vit pas pjesëmarrjes në Miss ke tentuar politikën dhe unë Nuk ka qenë një tentativ për të, nuk ka qenë politike, sepse Alianca Kryqëzia së kohë nuk ishte një parti politike. Ishte në kuadrin e organizatës. Ishte në kuadrin e një organizate. Sigurisht që më pëlqente kauza së kohë, kanë kaluar jashtëzakonisht shumë vite, dhe prandaj u bëra pjesë, dhe më thënë, ju bashkova, por zjati pak. Por kishe ndërmend, dhe më thënë, kuptimin synoje një karierë në politikë? Jo, nuk ka qenë kur targeti im politika. Më thënë, do doja absolutisht që të isha angazhuar në dhe të jepja një kontribut për të përmirësuar pjesën social-kulturore të vendit, por jo politikisht. Ndërkësh ke provuar edhe modelingun apo jo? Po. Ka qenë një ndër gjërat e para që kam bërë kur kam qenë fare vogël, për shkak të gjatësisë time që un kam patur të njëjtën gjatësi që në moshën 15 vjeçare, më thënë, aty stopoi pastaj rritja ime, të themi, fizike. Bija shumë lehtësisht në sy. Dhe bëheshin organizime të ndryshme nga stilistë të ndryshëm që vinin nga jashtë. Dhe unë përpiqem që asë kohë në fakt kam qenë kështu si selektive, domethënë nuk është që doja të bëja gjithçka, por kjo ishte një gjë që e bëja me qejf sepse më pëlqente, sidomos kur stilistët ishin të huaj. Pjesë e Aleancës Kryqëzi, Miss Albania, modele dhe më pas përfundon duke studiuar juridik dhe psikologji. Pa. Por ama vendos të bësh regjizore. Çfarë oscilacioni interesant. Unë me juridikun në fakt ka qenë një dëshirë e mamit tim. Të tërhoqi televizioni, media. Të gjitha regjia, po. Për gjithë kësaj karriere televizive ke njohur padyshim edhe shumë personazhe. Mes tyre nuk e shmangim dot, se unë të ngasmova pak me shaka në fillim me Batuta edhe Arbër Çepanin. Po. Dikur fituesi Big Brother, ndërkohë sot si përmarrës mjaft i njohur. Ka shumë lajme kote fundit për ju të dy dhe nuk e di se si është e vërteta nëse mund të pyes. Lajme që flasin për një ndarje mes jush. A mund të tregosh diçka për këtë dashuri? Unë dhe Arbri kemi patjetër një histori dashurie të gjatë në kohë, edhe të madhe sigurisht. Unë nuk besoj që ka histori dashurie që nuk kanë luhatit e tyre ose dalgët e tyre, por është gjithmonë e rëndësishme kur ato superohen, edhe rigjejnë rrugën për të shkuar tek njëri tjetri. Po sot si është mes ju të dyve? Kam përshtypjen që thash mjaftueshëm. Nuk do të tregosh asgjë tjetër. Besoj që me kaq mjafton. Se nuk do të na e thot, po tani si ta dim ne vetëm jeni ndarë apo jeni bashkë? Se ti, si mendoni ju, për shumë? Po ti e si mendoj unë, duke një kaq bukur të dy. Duken bukur apo jo? Shumë, thonë zonjat. Nga ka ndodhur një gjë e çuditshme për emisionin. Sepse nga ka ardhur një mesazh për ty. Po. Po pa emër, pa autor, e ka sill një kurier. Dhe unë do doja të ta përcillja këtë mesazh, se është jo thjesht një mesazh, po është edhe një buqet me lule. Okej. Okay. Por që është një buqet enigmatike. Më ndjesë nuk e qohë, falim dirës. Aty ka një pusullë se që mund të shosh. Sigurisht është vetë martë, brise. Ska kushtu jetë tjetër. Pra jeni akoma bashkë. Për tërë sa i ka sjellë. Këtë buqet. Mund të na tregosh mesazhin? Unë jam jashtëzakonisht e qetë si natyrë. Duhet vërtet shumë, po jashtëzakonisht shumë që unë të dal nga vetja ose të kaloj
tonin e zërit ose diçka tjetër. Dhe kur ndodhte kjo gjëja, Arbrin thoshte që ti je një dinosaur. Dhe këtu thuhet që ti je një dinosaur, por je dinosauri im i preferuar. A, sa e bukur. A, moj rezinika, moj rezinika, se e di unë këtë punë. Tani, është me hile. Ma ka bërë me hile. Tani, mesazhi thoshte ti je dinozauri im i preferuar. Po. Është një mesazh që vjen pas ndonjë zënke apo është mesazh që konfirmon faktin që ju të dy jeni bashkë? Shiko, këto lajmet e ndarjes son, unë tek unë nuk kanë mbritur, të jem shumë e sinqertë, sepse unë jo vetëm që vetë nuk postoj shumë, por asë nuk i ndjek shumë lajmet dhe nuk i shoh. Duhet pa tjetër që dikush të vijë dhe herë pasherë të mëzoj për gjërat që thunë ose bëhen në showbizin tonë, edhe kur ato bëhen fjalë për mua. Të thash, është raportet të dashurisë si janë gjithmonë ndonjëherë edhe të komplikuara, kanë gjithmonë uljet dhe ngritjet e tyre, por e rëndësishme është kur njerëzit e gjejnë rrugën për të kthyer tek njëri tjetri. E kuptoj. Po. Qëndrojmë pak tek raportet e dashurisë. Se dikush tjetër ka dashur të të përcjellë pak dashurinë në mision. Po nuk është enigmatik si në këtë rast. Okay. Kush mund të jetë? Motra ime do shpresoja unë të ishte. Ja të shojmë. Mos do qaj të një. Një dashuris. I një dashuris që më bërë të brënda shumë dashuris. Se pari për rrethanat në të cilat nisi. Nuk kam për të arruar kura të ditë në dzehtë të ngushti, kur erdhën në maternitetin e Vlorës për të para ato dy këmbëza të vogla, atë fytyrës të njomë, dhe pyetje se cilit i gjan, dhe përgjigja dashurisë time më të madhe. Për ty, që u shëndrove në burimin e vërtet të dashurisë për mua. Të dua se nga motra me mirë që më të besoja që kisha. Kine me mirë dhe se... dhe se imaginata. Të dua se ti t'i esh mike e mirë. Se ti të duash pa kërkuar, pa pretenduar, pa cënuar, pa gjukuar. Të dua se një përkëtisim i fis në kërisë për. E të bukuras, i të mjeras, i të ndrojtërës, po, e të ndrojtë. Dhe me të gjitha do të them që për vetë se të duajem dhe të lësi ishtë krimarja, për zonë më shumë që t'je sot. Nuk e di. I me motër është pjesa me bukur e jetës time. Ajo nuk jeton në Tiranë. Është në Francë, po jo. Tashmë prej disa kohësh të kjo është gjëja që mua më mundon edhe më mungon më shumë. Nuk kemi qenë kur larg njëra tjetrës. Asnjëra nga ne nuk do ta kishte besuar që do vinte një ditë që do jetonim në dy kryeqytete të ndryshme, të dy vendeve të ndryshme. Por të mungon. Shumë. Se nuk kanë mbaruar surprizat. Dhe besoj dhe emocionet e bukura. Nëse dikush do shkruan dhe një letër dashurie për ty, kush do ishte? Mama. Zemra mamit. O, Zot. Drita e syve të mirë. Motivi për të cilin jetoj, unë jetoj. Që me ardhjen tuaj në jetë, mamit i keni dhënë veç gëzim, dashuri dhe lumturi. Ju urritët dhe u bët këto që jeni sot. Arritjet tuaja mua më lumturojnë çdo ditë edhe më shumë.
por mbi të gjitha më bëjnë shumë krenare për njerëzit që jeni dhe vlerat që përfaqësoni. Unë ju jam shumë mirënjohëse ty dhe Anit për çfarë keni arritur me forcat tuaja dhe u bët shumë të zonja në profesionet që zgjodhët. Dëshira dhe urimi është vazhdoni në këtë rrugë që keni nisur me dinjitet dhe ndershmëri, virtytet të cilat i japin shumë vlerë njerëzit. Mos ndryshoni për asgjë në botë. Ju dua më shumë se jeta ime. Faleminderit shumë. Besoj kjo është intervista ime e parë e kësaj forme. Nuk besoj që do ketë një tjetër si kjo. Faleminderit shumë. Realisht nga zemra, shumë faleminderit. Oh, jo. Mami jot kërkoi që letrën ta shoqëronim pikërisht me këtë foto. Po arsyen besoj do të na e tregosh ti. Ajo është nëma ime, që nuk jeton më. Po ne kam shumë të vështirë të flas tani për të. Unë kam përshtypjen që ajo thënia e famshme që syt janë pasyrë e shpirtit është e mishruar fiks tek nëna ime, se më jafton të shohësh. Edhe ti mund ta kuptosh se sa e mirë është. Ajo nuk është, por realisht është. Unë nga ikja e saj kam kuptuar që njerëzit dashurit e vërtetat të më dha nuk ikin kur nga ty. Ditën që nëna ime nuk ishte më, kjo është hera e parë që e tregoj këtë gjën, unë kam djerë një përqafim të fundit, që nuk ishte fizik. Por ishte real, ishte shumë i vërtet. Dhe dija që ajo ishte ashtu, por një kosisht njësoj e di që ajo është gjithmonë me mua, se jeton brënda në mua. Shiko, ndrojmë pak atmosferë. Po, më mirë se... Nuk e di sa e ka dëgjuar publiku që në ndjek, po gjatë gjithë kohës kam dëgjuar zhurma dhe është dikush aty në studë, prapa studios. Oh, këtë të qeshër unë mund të njohë edhe mes një milion të qeshërave të tjera. Që bënë zhurmë dhe që do që të vinë në studio. Kush është? Është Eni. Ska kështë jetë në këshëtë dhe Eni. Ta shoj? Ini, mi se erdhe. Qa bët? Më duket, se erdhe që t'i fshish lotët arnitës. Ua, po qa dhe? Se ka shumë. Qa e gjithë që qeshe atje, po që ka situata e rënë. Ajde kërcini, që në bëjmë i kërcini. Do kërcini? Të vogël shumë. Po, shiko, unë e menduam se do t'a mbyllim me kërcini me ju të dy, si thua? Hajde la fos një herë, se më duhet është tani që support. Mund të qëndronim dhe në këmbë, po s'ka gjë. Mirë, mirë, nuk ka problem. Suni se ka ndenjur shumë gjatë në këmbë. Ulet i sola unë, e para dhe e dytat. Ka shkruajtur gjithë letra vetëm që jeni nuk ka shkruajtur. Domethënë Milko, falni. Asun, unë erdha vetë personalisht. Një sekond, një sekond. Lulet i sol dhe ti? E më për të bëjë ciklajnë, do thonë. Tani që Densi ka mbaruar, mund edhe të na thoni pak si e përjetuat gjithë të eksperiencë, gjithë aventurë gjithë të dy. Unë jemi kënaqur. Bo, unë personalisht jam kënaqur. E kemi thënë, e kemi stërë thënë që kemi qenë miqë edhe më përpara, po që na ka ecur shumë barkë kjo pjesë. Jemi tallur, kanë ka sedhe 2-3 herë Milkin, jam çmendur. Që ta dini, Milki është ai puftja vogël. Qingji. Qingji. Edhe Milki ishte, do më thënë, ishte muzika këtu dhe zëri Milki ishte këtu. Qa do bënim? Nuk bënim do të prova. Po që... Pati dhe zënka për ty me Sadion, apo jo? Hmm? Me Gjulianën. Me Gjulin, e? Me Gjulin? Jo, një. Për ty, jo me ty, po për ty. Jam jo, me Engjin. A, me Engjin. A. Po bu gjelozën ka që po kalosha mirën, prandaj. I dhe jo, e të proj shumë. I ku trurisht dhe mori edhe 30 ajo. Ka marrë votat e mija, tha, dhe t'i kisha marrë unë ato. Jo, thash ishin të mijat, thash ishin të tuat, po ti ishe imi, kështë që ishin të mijat. Ska, kujtojnë se janë akoma në Dancing with the Stars. Dhe ishte edhe buka që ishin barazime pik, edhe... Dhe atë javë, fiksa të javë, zotëria u kujdesin, edhe të mos ishin më të parët. Dhe isha kështë një moment isha ullu, kisha arnitën këte, kisha engine, te dhe isha...
Qa ke, tha? Ja futa vetës. Kita shpikët armikut. Shiko, ju mund të thoni shumë gjyra se është pa dyshin një eksperiencët e aventurë i gjatë ajo që keni kaluar. Por unë mendoj që pjesa më e bukur që publiku shion është kur ju të dy kërceni. Sigurisht. A? Ha, do kërcemi qik? Të ka marrë malli, të ka marrë malli të kërcesh Marnitën. Jo, se ne dhe kërcim në për festa dhe gëzime familjare tonë. Po, ku jemi të pirë kështu dhe... Mirë atër, do kërceni dhe për Seluan të opisot. Pa tjetër. Pa tjetër, moj? Ja, bëjmë që seriosat. Shikone, e bëjmë kështu. Në dremat e modin. Unë largohem që t'ju lë studion edhe gjithë hapsirën e mundshme, duke ju falenderuar shumë, Arnit, për emocionet edhe për intervistën. I ndjekim të dy bashkë, Arnita dhe Eni në një kërcim. Faleminderit. Fires burn out, days like this will slowly fade away. Memories will always stay the same. Always stay the same. It's getting closer, I will never